Islami ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë I kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Për shekuj me radhë, qent janë përshkruar si shoku më I mirë I njeriu. Nuk është as pak çudi që profeti I cili urdhëroi ndjekësit e tij që të vrisnin njerëzit, urdhëroi gjithashtu që të vrisnin dhe shokun më të mirë të tij. Gjithë kjo histori filloi kur Muhamedit nuk I erdhën në takim ata që ai priste, për shkak të një qenushi. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 5511 lexojmë: Është transmetuar se Aisha tha, Gjibrili, premtoj se do të vinte tek I dërguari I Allahut në një orë të caktuar, dhe ajo orë erdhi, por ai nuk erdhi. Ai, I dërguari, kishte një shkop në dorë të cilën e hodhi dhe tha, Allahu nuk e thyen premtimin e ti, dhe as të dërguarit e ti. Pastaj ai u kthye dhe pa një qenush në një shtrat. Ai tha, o Aisha, ku u fut këtu ky qen? Ajo tha, për Allahun, unë nuk e di. Ai urdhëroi që të nxirrej jashtë, dhe Gjibrili erdhi. I dërguari I Allahu tha, ti le një takim me mua dhe unë të prita, por ti nuk erdhe. Ai tha, unë dalova nga qeni që ishte në shtëpinë tënde. Ne nuk hymë në ndonjë shtëpi në të cilën ka ndonjë qen, ose ndonjë imazh. Sipas muslimanëve, Gjibrili është kryengjëlli Gabriel. Sipas këtij hadithi kryengjëlli Gabriel është I tmerruar nga qenushat dhe pikturat. Pasi mësoj në lidhje me fobin që Gjibrili kishte për qen, Muhamedi nuk është se thjesht u treguaj kujdesshëm, dhe të kontrollonte nëse në shtëpi kishte apo jo qen, sa herë që dëshironte që të takonte Gjibrilin. Ky për të cilin po flasim është Muhamedi. Dhe Muhamedi nuk do të ishte vetvetja nëse nuk do të kryonte në çdo rast një det me gjak, dhe në këtë mënyrë kasapana e qenve filloi. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 4016 lexojmë: është transmetuar nga Ibn Umeri se I dërguari I Allahut urdhëroi që qenë të vriten. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 4018 lexojmë: është transmetuar se Abdullah bin Umeri tha, I dërguari I Allahut urdhëroi që qenë të vriteshin, dhe unë shkova në për të gjithë Medinën, derisa nuk kursyem asnjë qen. Por vram në një mas të atill sa që do të vrisnin dhe qenin e një gruaj që I përkiste njerëzve të shkretëtirës. Por disa prej ndjekësve të Muhamedit u ankuan për shkak se ata kishin qenë për gjueti dhe për ruajtjen e deleve. Kështu Muhamedi ndryshoi mendim. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 4021 lexojmë: Është transmetuar se Ibn al-Mukaffal ka thënë: Të dërguarit të Allahut I shijoi vrasja e qenve, pastaj ai tha: Cili është problemi me ta dhe me qenë? Pastaj ai bëri një lëshim në lidhje me qenë të gjuetisë dhe ata që ruajnë delet. Pra, disa qen nuk përbëjnë problem për sa kohë mbledhin zogjtë tuaj, ose ju ruajnë delen, por disa qen ishin shumë më keq, si pas Muhamedit disa qen janë djaj. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 1137 lexojmë: është transmituar nga Abdullah bin Asamit, nga Ebu Dhar, I cili tha, I dërguar I Allahut tha, kur ndonjëri për jush qëndron për të ofruar namazin, duhet të kontrolloj nëse përpara ti është diçka si pjesa e pasme e një shale. Nëse ai nuk ka përpara ti diçka që është si pjesa e pasme e një shale, atëherë namazi I ti do të ndërpritet nëse një gomar, një grua ose një qen I zi kalon përpara ti. Unë thash, o Ebu Dhar, cili është dallimi ndërmjet një qeni të zi dhe një qeni të kuq apo të verdhë? Ai tha, o biri I vëllait tim, unë I bëra të njëjtën pyetje të dërguarit të Allahut, dhe ai tha, qeni I zi është një djallë. Akoma më shumë urtësi në lidhje me Satanin, prej profetit I cili tha se Satani urinon në veshët tuaj, se fshihet në hundën tuaj dhe se ai pjerdh kur dëgjon thirrjen për namaz. Në surën El-Enbiya, surja 21 në vargu 107 të Kuranit, lexojmë se Allahu e dërgoi Muhamedin si mëshirë për të gjitha krijesat, por me sa duket kjo mëshirë nuk I përfshin të qen, dhe kjo sigurisht që nuk përfshin të as pak qen dhe zin, sepse ngjyra e qenit përcakton nëse është apo nuk është djallë. Nëse pyesni pse Muhamedi tha se qen dhe zin janë djalli, kini parasysh se ai gjithashtu ka thënë se Satani duket si një njeri I zi.